نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما من الله تجد مشيش وتبشروس الله تفتن بشوك فلندرهم vetëm prej ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahu xhalla xhelalu i lutem që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë veteve dhe veprave tona. Cili ndoqë Zoti udhëzon në rrugën e drejtë, nuk ka kusht ta humb prej saj. Dhe cili ndoqë devion udhën e drejtë, nuk mund ta udhëzojë në të askush tjetër përveç Zotit xhalla xhelalu. Dëshmoj të deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut të vetëm pa shok. Dëshmoj të deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu na drejtohet në Kur'an kur thotë: "O ju që keni besuar, frikësoni Zotin dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt." Frikësoni Zotin dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Zoti do t'ju afal gjunahet dhe do t'ju mundsojë që vazhdimisht bëni vepra të mira. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, padyshim që ka fituar lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Gjithashtu Zoti xhalla xhelaluhu na drejtohet neve dhe mbar njerëzimit kur thotë: "O ju njerëz, frikësojeni Zotin tuaj, i cili ju krijoi juve për një vetje të vetme dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij. Dhe prej këtyre të dy bashk, Zoti krijoi shumë burra dhe gra. Frikësojeni Allahut me emrin e cilit përbetoheni. Ruajni lidhjet farefisnore me disi jush, pa dyshim Zoti është mbi ju mbi këqyrës." Gjithashtu i madhi Zot xhalla xhelalu na drejtohet neve muslimanëve kur thot: "O ju që keni besuar, frikësojeni Zotit dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. Nëse do flisni, o ju që keni besuar, frikësojeni Zotit ashtu siç e meriton Allahu ti frikësoheni, dhe se vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman të vërtet." Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e Zotit në Kur'an. Nuk ka dyshim se orientimi më i mirë është orientimi për në udhëzim, të cilin e skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. Nuk ka dyshim gjithashtu se punët më të këqija janë sajesat në fenë e Zotit, bidatet. Çdo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhenemit. Zoti xhalla xhelaluhu i lutem me emrat e tij të bukur dhe me atributet e tij të larta që të na ruaj neve dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët nga zjarri i xhehenemit. Allahu xhalla xhelaluhu bëri një zgjidhje qiellore që të lumturohet mbi sipërfaqen e tokës jeta e gjallësave. Dhe kjo përzgjedhje qiellore dhe hyjnore ishte pikërisht feja cilin Zoti xhalla xhelaluhu e zbriti me Ademin alayhi salatu wassalam dhe e ripërtëriti me pejgamberët e tjerë me vargun e gjatë të pejgamberëve dhe profetëve të Zotit derisa e mbylli profecinë me Muhamedit sallallahu alayhi wasallam. Epiqendra e mesazhit hyjnor ka qenë lumturimi i njerëzve dhe i xhinëve. Pasi kategoritë e tjera të krijesave janë ose të destinuara për adhurim ose të falura nga përgjithësitë.
Ndërkohë që xhinët dhe njerëzit janë dy krijesat ose dy llojet ose dy racat ose dy kategoritë e krijesave, të cilave ju dedikohet mesazhi hynor nga koha e Ademit alayhisalatu wassalam dhe me mbylljen e tij me rastin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që feja e Zotit Islami solli zgjidhjen për të gjithë komponentët përbërës të njeriu. Solli zgjidhjen për anën materiale përbërës të tij, solli zgjidhjen për anën shpirtërore përbërës të tij, solli zgjidhjen për anën logjike përbërës të tij, solli zgjidhjen për çdo gjë që ka të bëjë me lumturimin e njeriu. Qoftë kjo proceset e kësaj bote që janë të domosdoshme në zhvillimin e jetës e njeriu si individ apo si shoqëri njerëzore në tokë, pa e që është shumë më rëndësishme sa kjo, duke i siguruar njeriu lumturin e amëshueshme, lumturin e botës tjetër. Allahu Xhelel Xhelaluhu na ka treguar në Kur'anin famëlart për origjinën e lashtë të krijimit njeriu. Zoti Xhelel Xhelaluhu na ka treguar se ka krijuar njeriu në parë Ademin alayhi salatu wassalam prej baltës, prej dhëut. Dhe i fryu shpirtin dhe u bë njeriu me jetë. Ndoshta logjika njerëzore në këto momente mund çuditet, mirëpo ne themi kur Zoti Xhelel Xhelaluhu don ta bëj diçka e bën dhe nuk ka gjë që është e vështirë apo e pamundur për Zotin. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kur Zoti don ta bëj diçka, mjafton të urdhëroj bëhu dhe ajo është e bërë, nuk diskutohet urdhri i Zotit Xhelel Xhelaluhu. E krijoi njeriu në para Ademin alayhi salatu wasalam prej baltës dhe prej dheut, dhe më njëherë mbasi krijoi Ademin alayhi salatu wasalam, krijoi nga brinja e tij bashkëshorten e tij, Havan, që konsiderohet njeriu i dytë mbi sipërfaqen e tokës, dhe prej këtyre dy njerëzve më pas ka rrjedhur gjithë njerëzimi, ky njerëzim kaq i madh që ka mbushur dhe mbuluar sot sipërfaqen e tokës me ngjyrimet e ndryshme dhe me racat e ndryshme. Është krijimi i Zotit Xhelel Xhelaluhu dhe nuk e ka prej ardhen prej majmunit. Sepse faktet shkencore, përveç fakteve fetare, tregojnë se është e pamundur që të ketë kalim nga një kategori krijese në një kategori tjetër. Nga një shkallë në një shkallë tjetër. Pasi mungojnë shkencërisht mundësit e tila, qofshin të mundësit e fosileve të cilat vërtetojnë shpërnguljen nga një shkallë një shkallë tjetër, qoftë kjo mundësia e logjikimit të ndryshimit të ADN-s nga një krijesë në një krijesë tjetër, e tjerë që nuk është momenti këtu për të ndalur. Ajo që neve na intereson është se Zoti Xhelel Xhelaluhu në momentin që krijoi njeriu në parë, krijoi bashkë me të bashkëshorten e tij. Wahuna baitul qasid, dhe këtu ne do të ndalemi sot. Allahu Xhelel Xhelaluhu bashkë me njeriu në parë krijoi bashkëshorten e tij, që do të thotë se njeriu nëse do të arrijë lumturinë dhe nëse do të arrijë qëllimin për cilin Zoti e solli në këtë botë, duhet të bëjë shkaqet dhe arsyet, sepse jeta ka sfidat, sprovat dhe problemet e veta. Kështu që martesa dhe bashkëshortësia është një prej shkaqeve dhe arsyeve që e ndihmojnë njeriu për të realizuar qëllimin për cilin Zoti e solli njeriu në jetën e kësaj bote. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Xhinët dhe njerëzit si kanë krijuar për gjë tjetër vetëm se të më adhurojnë mua, thot Zoti Xhelel Xhelaluhu. Pa për të adhuruar Allahun Xhelel Xhelaluhu. Allahu Xhelel Xhelaluhu e krijoi këtë çift të mrekullueshëm dhe e vendosi në xhenet, në parajs. Sepse nuk kishte pse ky çift i pamëkat të jetonte në tokën apo në botën e vuajtjeve dhe problemeve. Derisa në një moment devijuan ose shkelën urdhën e Zotit, atëherë ndëshkohen të dy, duke i zbritur Zoti Xhelel Xhelaluhu nga xheneti në tokë për të vuajtur e pastaj për të kthyer përsëri në xhenet, ai që është për banorëve të xhenetit ose në xhenem, ai që është për banorëve të xhenemit, i lutem Zotit na ruaj neve
dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët nga zjarri i xhenemit. Kush e bëri fajin që dolën të dy nga xheneti? Allahu xhalla xhelaluhu në Kur'anin famëlart fajin më të madh ia vën Ademit alayhi salatu wasalam. Mbart me faj Ademin, thot Zoti xhalla xhelaluhu fa'asa Adamu rabbahu faghawa. Ademi e kundërshtoi Zotin dhe humbi. E më pas Zoti e udhëzoi dhe orientoi dhe pendimin ja pranoi. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alay. Ademi u inspirua nga Zoti për mënyrën se si duhet i kërkonte falje Zotit, e Zoti e fali. Qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ata të dy than, Ademi dhe Havaja, than, o Zoti ynë, ne mëkatuam dhe bëm gjuna, i bëm padrejtësi vetëve tona, e nëse ti o Zot nuk na fal, kush mund na fali përveç teje? E Zoti i fali, Zoti xhella xhelalu i fali, mirë po i ndëshkoi njëkohësisht. Qala bita minha jami'an, fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ju tha Zoti, ju do të zbrisni në tokë dhe do t'ju vijë udhëzimi nga Zoti i gjithësisë. Kush e ndjek dhe e pason udhëzimin e Zotit, as nuk do trembet më dhe nuk do të friksohet për atë që e pret në botën tjetër. E kush përgënjeshton apo mohon argumentet e Zotit, fjalën e Zotit, padyshim që do të jetë për banorëve të ferrit xhenemit, aty do të jetë përgjithmonë. Kështu që Islami nuk mbart femrën dhe gruan me mëkat, as me rëndësinë e mëkatit. Por se i bëri të dy bashkëpunëtor në mëkat dhe të dy i fali në mënyrë që mos di dikush, mas shekush, dhe të thotë njerëzit akoma po mbartin mëkatin e parë që bëri ati i tyne, kështu që duhet vinde një kurban prej Zotit e të flijohej për mbar botën për mëkatin që ta zhguam nga prindrit tanë. Zotit thotë, o hella te ziru wa aziratun wizra ukhra, as kush nuk e mbart mëkatin e tjetrit. Jo vetëm që nuk e mbart, po Ademi alayhis salam është i falur nga Zoti, qysh në momentin që kërkoi falje Zotit. Kështu që njeriu në origjinën e tij është i pamëkat. Njeriu mëkaton dhe bëhet gjunaqtar në momentin që rritet, në momentin që zhvillohet dhe bëhet koshient për të mirën dhe për të keqen. Dhe nuk mund të jetë mëkatar në origjinë dhe ajo më që të mbarti mëkatet e tjetrit, ajo më që kjo origjinë e këtij mëkati të jetë për një femër. Allahu xhalla xhelalu në Kur'an thotë: "Men 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Kush bën mirë prej besimtarëve ose prej besimtarëve, mashkull ose femër, ne ati do t'i japim lumturinë në këtë botë dhe lumturinë në botën tjetër. Kështu që tek Zoti xhalla xhelalu janë barabartë në detyrimet, në urdhëresat, në obligimet fetare që kanë kashi Zoti xhalla xhelalu. Pavarësisht se në përgjithësi përpara Zotit burri ose mashkulli është më i ngarkuar dhe femra është më e lehtësuar, kështu që nuk mund vendoset barazia mes mashkullit dhe femrës përderisa ata janë të ndryshëm. Dhe vendosja e shenjës së barazisë mes dy të ndryshëmve është zullum dhe padrejtësi. Për këtë arsye burri është më i ngarkuar me përgjegjësi dhe me detyrime dhe gruaja është më e lehtësuar. Thot Zoti xhalla xhelaluhu: "Walahunna mithlu alladhi 'alayhinna bil ma'ruf walirrijali 'alayhinna daraja." Gratë të gëzojnë të njëjta të drejta si që gëzojnë meshkujt burrat. Dhe burrat kanë përgjithsi një gradë më shumë se sa femrat. Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem thotë, duke shpalosur këtë të vërtet, hunna shaqaiqur rijal. Gratë janë në përgjithsi njësoj si burrat.
Në përgjithësi dhe detyrimet dhe ligjet para Zotit janë njësoj si burrat. Islami e trajton femrën si çka ajo natyrën e saj. E trajton me delikatesë. Zoti Xhelel Xhelalu thot, kaloni një jetë mirë me gratë tuaja. Na porosit që të kalojmë jetë mirë me gratë, se gratë janë shumë delikate. Dhe preken nga ato gjëra që ndoshta burri nuk preket, sepse ka një natyrë tjetër. Allahu Xhelel Xhelalu na ka urdhëruar t'i trajtojmë me butësi. Pejgamberi sa ose më thot, nëse Zoti do t'a dënojë ndonjë familje në këtë botë, e dënon duke larguar butësin për asaj familje dhe duke vendosur në të ashpërsim, Zoti në rujt. Islam e trajton femrën në mënyrën më të mirë të mesme, a e që quat e mesme a e ardhë. Duke parositur profeti i Zotit sallallahu alaihi wasallam, se më i mirë në mesin tuaj është ai që është më i mirë me bashkëshortën e tij. Islami e trajton femrën me vlerësimin më maksimal që meriton një femër, që është nga momenti kur bie në tokë deri në momentin kur do të vendoset në tokë. Nga momenti kur bie në tokë dhe prindrit marrin vesh dhe prindrit lajmërohen se Zoti ju ka dhënë një vajzë, thonë elhamdulillah, kemi shpëtuar prej gjysmës xhehenemit. Dhe në momentin që morën lajmin e dytë se Zoti ju jep një vajzë tjetër, thonë elhamdulillah, kemi shpëtuar prej xhehenemit. Dhe në momentin që i rrisin këto vajza dhe i martojnë të edukuara dhe në Islam, kanë garantuar xhenetin e Zotit, siç ka lajmëruar për këtë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Vlerësim maksimal në momentin e martesës, duke i dhënë vajzës dhe gotës së re, pra, duke i dhënë të drejtën e zgjedhjes së bashkëshortit të saj, dhe se nuk ka martesë, merr atë që ti je baba, ose paguhet baba me diçka dhe si intereson se çfarë jep gotës. Në Islam kjo nuk ekziston. Siç do të vinë më poshtë disa momente kur do të përmendim disa raste me shpresën e Zotit Xhelel Xhelalu. E vlerësuar në maksimum kur është bashkëshorte, më i miri në mesin tuaj, ai që është më i miri në bashkëshortën e tij. E vlerësuar në maksimum kur ajo është nën, se xheneti është poshtë këmbëve të nënave, siç ka lajmëruar për këtë i dashur i Zotit dhe pejgamberi i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Vlerësim maksimal kur njeriu ndahet nga nëna e tij në jetën e kësaj, nga jeta e kësaj bote, duke u lutur për të dhe mas vdekjes së saj, duke ruajtur lidhjet dhe shoqërinë e saj dhe mas vdekjes së saj. Ky është një moment se si feja e Zotit Xhelel Xhelaluhu e trajton femrën në tërësinë e saj. Kështu që Islami i njohu asaj të drejtën e adhurimit, të drejtën e arsimimit, të drejtën e ekonomisë, të drejtën e biznesit, të drejtën e pronës, të drejtën e trashëgimisë, të drejtën e barazisë përpara ligjit, të drejtën e ruajtjes së intimitetit, të drejtën e fëmijës dhe marrëdhënieve seksuale, ruajtjen e privatësisë dhe nderit. Koncepte që më lejoni t'ju them se në ato kohë kur ka ardhur Islami në tokë, në shekullin e 7, në botën romake, në botën greke, në botën e Indis apo në botët e tjera, pra në kohët kur ka zbritur Islami, konceptet të tilla nuk ekzistonin. Madje shumë prej të drejtave të femrave që gratë i gëzojnë sot nuk i kanë gëzuar vetëm se në shekullin e 19. Do më thënë, Islami për para civilizimit e Europian dhe përëndimit, jo shumë, 12 shekull, jo shumë, 1200 vjetë. Normalisht këtu nuk është momenti për të bërë krahasimin dhe për të cilë fakte, për të bërë krahasimin e Kuranit dhe librat e tjerë për para ti, asë për të bërë, asë për të cilë momentet dhe faktet dhe dëshmit, sepse hutbja e xhumas nuk na e lejon një gjë të tillë për shkak të kohës së saj, dhe njëkohësisht do të ishte, domethënë, dikush do të thoshte që hoxha ka zgjedhur argumente që interesojnë. Nga kopshti i bukur i botës femërore, në këtë hutbë
unë do të këpus disa prej luleve me aromë të këndshme që të sjellin në këto ditë pranvere, pranverën e vërtet mbi në mënyrën se si Islami e ka vlerësuar femrën dhe femra në momentet më decisive të Islamit, momentet më të vështira ka qenë shembull i lartë, ku edhe burrat më të mençur dhe më të urtë nuk mund bëjnë sjellje të tilla. Lulja e parë për sot është nëna e besimtarve Khadijatu bintu Khuwailid. Dhe këto emra që unë i përmend në këtë hutbë xhumaje, mbajini në mend se ndoshta Zoti ju jep goca e t'i emërtoni bija tuaja dhe vajzat tuaja me këto emra të bukur. Momentin më të vështirë që ka kaluar pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam, momenti i parë kur i zbulohet revelata hyjnore, vjen shtëpi i trembur, i frikësuar dhe dridhej. Dhe mendonte se mos e kanë zënë xhint. E kishte ikur gjakun në fytyrë derisa shkon tek preheri e bashkëshortes së tij Hadixhes, nënës së besimtarëve. Thotë ai Hadixhe, nuk e di thot çfarë kam ndodhur, me çfarë më kanë ndodhur sot. Më duket se më kanë zënë xhint. Nuk dinte pejgamberi, nuk dinte ç'është shpalla, nuk dinte ç'është revelata, nuk dinte ç'është Xhibrili, nuk dinte. Si ishte i përgatitur për këtë situatë? Më duket thasë më kanë zënë xhint. Sa çfarë ke? Sa më kanë ndodhur kështu. I tha, ty Zoti nuk të tradhton dhe nuk të lën mas dore. Ti ke disa virtyte që nëse njeriu i ka Zotin nuk e tradhton. Ti respekton mikun, e mirëpret mysafirin. Ti ndihmon atë që ka hall dhe nevojë. Ti jep zanat atij që nuk ka zanat. Ti je në mbrojtje të varfrit, ti je në ndihmë të varfrit dhe jep lëmosh për të. Ti je në ndihmë të jetimit dhe bëhesh ka i tij. Është e pamundur ta që Zoti ty të humbi kështu kaq kollaj. Po megjithatë do të shkojmë tek ushëriri im, i cili do ta sqaroj këtë punë sepse ai është dietar. Dhe pastaj ngjarja vazhdon. Kjo grua, mbështetja më e fort që ka pasur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ishte një femër, një grua, që ka merituar titullin më të lartë në Islam, nëna e besimtarve, radiallahu anha, Zoti qoftë i kënaqur prej saj. Një grua për cilën vjen Xhibrili nga Zoti i gjithësisë dhe i thot Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, o Muhammed, mbas pak do të futet në dhomën tënde Khadijja, jepi selam prej Zotit dhe lajmëroje se Allahu për të ka përgatit një kështjellë në xhenet. Lulja e dytë quhet Aishatu radiallahu ta'ala anha, Aisha radiallahu ta'ala anha. Sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gjunjëzoheshin për para dijeve dhe shkencave që zotronte kjo grua madhështore, nëna e besimtarëve. Sa që në momentet vështira dhe momentet më decisive të fetvave dhe gjykimeve vetare, ku referoheshin, referoheshin tek nëna e besimtarëve Aisha radiallahu ta'ala anha. Dgjojeni se thot njëri prej tabiinve, ky është Qasim ibn Muhammed. Qasim ibn Muhammed është prej fukaha e seba, prej 7 fukahave të njohur. Thot, kam shkuar tek Amra, që ishte nxënësja e Aishës. Pra nuk e ka pas mundësin të takoj Aishën, po të ka takuar Amra, nxënësja e Aishës. Dhe betohet ky dietar i madh i Islamit i shekullit të dytë, thot për Zotin, e gjeta nxënësen e Aishës një det dije që nuk mbaronte kurrë. Lulja e tretë quhet Sumeja. Sumeja, gruaja e parë e cila ka rënë dëshmore në historinë e Islamit. Sepse nuk u përul për para idhujve dhe putave dhe madhëroj dhe njësoj Zotin Xhellal Xhelaluhu. Jo vetëm kaq,
po u tall dhe i njëroj Firaunin asaj kohë e Buxhelin. Dhe në dëshkimi dije se kush ishte, duke qenë kështu dhe shahidja e parë e Islamit. Lulja e tretë, Esma bintu Jezid. Esma bintu Jezid. Kur tregon për veten e saj dhe për jetën e saj, thot me dorën time kam vrarë 7 romak në luftë. Radiallahu ta'ala anha. Dhe thot Ummu Atiye radiallahu ta'ala anha, lulja e katërt, thot kam prezantuar në 9 luftrat që ka bërë pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Lulja e pestë ka të bëjë me dashurinë e madhe që kanë pas këto gra për pejgamberin e Zotit sallallahu alaihi wasallam. Sumeira bintu Qais, Sumeira bintu Qais, në luftën e Uhudit i vrasin tjatin, i vrasin vllajin dhe i vrasin shoqin. Dhe vinin njerëzit turma, dhe ajo pyeste pejgamberin si është. I thoshin është mirë. Thojte sa ta shoh. Dhe në momentin që e pa pejgamberin sasën, që ishte shëndoshë mirë, tha kullu musibatin dunaka jalal. Çdo fatkeqësi përpara jetës tate është e pavlerë. Radiallahu ta'ala anha, Zoti qoftë i kënaqur prej saj. Lulja e 6 ose e 7 ka të bëjë me devotshmërinë dhe përkushtimin ndaj Zotit xhella xhelaluhu. Normalisht janë shumë lule o vëllezër, po jam munduar të kapos diçka që ndoshta nuk është dëgjuar më herët. Quhet Meymune bintu Shakula. Ka qenë një grua e mençur dhe e urt dhe që vazhdimisht i mante mësim grave. Dhe një herë e pyetën këtë fustan që ke vesh, i thanë, sa kohë ke që nuk që e mban me fjalë. Sa këtë fustan, ose këtë manto, ose palto, ma ka thurur nëna ime, dhe nëna thoshte, robat e njerëzve që nuk bëjnë gjunahe, nuk grisen kollaj. Po i thanë, sa vjetë ke? Tha, 27 vjetë. Thot djali i saj, Abdusamedi, thot, ishte gati duke na ushën një mur në shpi. Dhe i thash nënës time, pra psa i grusë me munës, i thash oj nën, marim muratorët a regullojmë murin, tha prit. Dhe shkroj një letër dhe e futi në qarën e murit. Mas 20 vjetësh nëna ndron jetë. Ky bëhet kurios, po që ka fut nëna ty ke murin? E merë letërën dhe në momentin që e hoqi letërën muri u shenë. Dhe lexojnë atë letër se nëna kishte shkruar. Gjojeni se çfarë kishte shkruar kjo grua. Allahu më shëroft. Shkruante inna Allahe yumsiku semawati wal arda an tazula. Allahumma amsikhu. Kishte shkruar një ajet kuranor ku Zoti thot, Allahu është ai i cili mban qiejt dhe tokën. Për këtë arsye nuk bien. O Zot, mbaje murin. Dhe në momentin që e hoqi muri u shem. Lulja e 8 ka të bëjë me sinqeritetin që kanë pasur me Zotin xhella xhelaluhu. Shembuj. Shembuj që për Zotin ndoshta nuk i gjejmë ke burrat. Dëgjojmë këtë rast. Vjen një burr i pashëm, i hishëm, i mirë, të gjitha të mirat i kishte, që quhej Ebu Sulejm. Vjen për të kërkuar dorën e kësaj gruaje të mirë. I thot, dëgjojnë o vëllezër. I thot, burri si ti nuk kthehet kollaj. I ke të gjitha. Burri si ti nuk kthehet kollaj. Mirë, po unë nuk mund të lidhen me ty derisa të bëhesh musliman. I tha, çfarë do të kërkosh si dhuratë martesore? Tha, vetëm bëhu musliman, nuk më intereson asnjë gjë tjetër. U bë musliman dhe kjo ishte dhurata martesore për këtë grua të mirë, Allahu e mëshiroft.
Lulja tjetër ka të bëj me shembullin e lartë të dorë lirësisë dhe bujarisë. Ebu Dahdah kishte një kopësht me 600 palma. 600 palma o vlezën nuk është gjë e lehtë. Palma të cilat gjitha ishin prodhim. Ndodhi një konflikt mes një jetimi dhe një familje dhe ai personi nuk toleronte tek palma dhe e donte palmën për vete dhe fëmijët si jetim që ishin thoshin palmën e duam ne dhe fëmijët jetimet u bën keq. Dhe në momentin që jetimet u bën keq, pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam u bë keq, shkoi dhe ndërmjetësoi tek ai personi që t'u aliront e palmën fëmijëve jetim, u kërkoi prej tyre që ta blente dhe ata nuk pranonin, derisa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u zu ngusht, se jetimet u zu ngusht, derisa shkoi puna dhe shkoi lajmi tek Ebu Dahdah. Sa pejgamberi që e kanë siklet, subhanallah. Do t'ja largoj këtë brengë dhe këtë hall pejgamberit Zotit. Shkoj të ka i zotnia dhe i tha, orti i tha kam një kopësht që ka 600 rëjnë palmë të gjitha në prodhim. Do t'i japë ma kompesohë me këtë palmën. Tha 600? Po i tha, me të vërdet, me të vërdet. Hajtë tha, trekti e marë, na estë marë, na e prumë zoti marë. Kura e mërë vesh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, o Ebu Dahdah, Allahu Xhelle Xhelaluhu ta ka kompesuar me një palmë në xhenet. Ka qdeshe Ebu Dahdah, me vrap të gruja ti, tha, oj gru, nga jasht, meri fmi dhe dil jasht, dil jasht. Tha, pëse mërbur që ka po vaki? Dil jasht asa e kemi shit. Si mërbur e ke shit? E kam shit, tha, me një pem palme në gjennet. Përgjigja kush ishte? I mori fmit, fmit kishin huar mandor, i gjujti durve, u ahoshin nga goja, dhe i nëzori jasht, duke i thonë burit vetë, Allahu e bekoft të tregti. Allahu na e sjell të marr të tregti që kemi bënë me Zotin Xhella Xhelaluhu. Lulja e nëntë ka të bëj me sigurinë që kanë pasur në fjalët e Zotit dhe fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama transmeton se një ditë burri i saj Ebu Salama erdhi në shtëpi dhe tha o gruaja ime. I tha por burri dashur, kam dëgjuar një fjalë të bukur nga Muhamedi alayhis salam. I tha hajër inshallah çka ke dëgjuar? Tha e ngjova pejgamberin alayhis salam që tha, nëse ndonjë musliman i ndodh ndonjë fatkeqësi dhe thot nga thellësia e shpirtit, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati wa khlufni khayran minha illa abdalahu Allahu bi khayrin minha. Tha e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ka thënë, nuk ka ndonjë musliman ose muslimane që i ndodh ndonjë fatkeqësi dhe thotë te Allahu të jemi dhe te Allahu do kthehemi. O Zot, ma kompenso këtë fatkeqësi me diçka të mirë. Zoti do t'ja kompensoj me diçka më të mirë se çfarë ka humbë. Dhe dersh Zoti Xhella Xhelaluhu sprovohet Ummu Salama me vdekjen e burrit të saj të dashur Ebu Salames. Mendon dhe me veten e saj për këtë hadith dhe thoshte, kush mund tjetë për mu që mund zej vendin e Ebu Salames? Po me gjitha të, do të them lutjen që ka lemruar dhe përgëzuar për të Muhamedi a.s. dhe e tha nga thellësia e shpirtit dhe me sigurit plot në lajmin që kishte ardhur nga pejgamberi i Zotit s.a.s. dhe nuk kaloi një kohë gjatë, vjen thirrsi për të kërkuar dorën e Ummu Salames. Për kë bëri fjalë? Bëri fjalë për pejgamberin e Zotit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili kërkoi dorën e saj duke kaluar nga ky moment, nga një grua e thjeshtë, si gjithë gratë besimtare me titullin më të lartë, nëna e besimtarëve. Zoti qoftë i kënaqur prej saj. Lulja e 10 ka të bëjë me shpejtësin e zbatimit të urdhëresave të Zotit dhe dërguarit ti, sallallahu alaihi wasallam. Thot nëna e besimtarve Aisha, kur Zotit zbriti ajetin e hijabit, gratë kanë qenë pa përgatitura. Kur Zotit zbriti ajetin e hijabit, kishte gratë që ishin treg,
Se kur zbriste një ajet kuranor ose një ligj nga Zoti, dilte te lalli në rrugët e Medinës dhe lajmëronte se Zoti ka zbrit këtë ligj. Gratë ishin papërgatitura, nuk ishin shaminje, çfarë bën? Kudo që ishin, grisën çarçafët, grisën perdet dhe dolën të mbuluara në rrugët e Medinës e si njëhte kush. Radiallahu ta'ala anhum. Të guximshme, gratë shumë të guximshme dhe konsultuese me pejgamberin e Zotit sallallahu alaihi wasallam. Gjojnë në këtë rast interesant. Vjen Fatime, janë një emër tjetër për gocat, për vajzat. Fatime bintu Qais. Fatime është dhe emri gocës pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot o pejgamberi Zotit, dorën ma kanë kërkuar tre burra, por nuk di këtë zgjedh për tyne. Ma ka kërkuar, tha Ebu Gjehmi, ma ka kërkuar Muawija, dhe ma ka kërkuar dorën Zejdi, Usame të Bnu Zejd. Tha pejgamberi Zotit, çfarë mendon ti? Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Ebu Gjehmi, se heq kopin nga supi. Muawija, rrec kaman, s'ka me qatë mush i barku në vetë. Ndërsa, Usama po. Thash, thot Fatime, përderisa sa e zgjodhe ti o pejgamberi Zotit, aty është mirësia dhe mbarësia, thot dhe kam kaluar me të një jetë të lumtur. Kam kaluar me të një jetë të lumtur me zgjedhjen që bëri pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam. Thot Mughira ibn Shu'be, një rast që ka të bëjë prapë me martesën. I thash pejgamberit Zotit sallallahu alaihi wasallam. O pejgamberi Zotit, du mu feju me filanën. Më tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shko shihe i erta se si është, subhanallah. Shko shihe i erta si është. Shko dhe thot të këshpia atje për të kërku dorën e vajzës. Edhe ata, sa në mirë, s'ka përmë, thash, jo, pritë se kam edhe për thonë diqka, ha, i thamë ata. Do të shof vajzën, në Medine, në atë kohë të ushë, se du me pa vajzën, çudia modhe. Sa në tha, si mërdo me pa vajzën, i tha, ja, e i tha, si do me pa vajzën? Sa kam qenë ke pejgamberin, sa sem dhe nga thonë shkoshife. Foli goca nga mrena dhe tha, përderi se i ka thonë pejgamberin lërë, o bab. Përderi se i ka thonë pejgamberin lërë. Shembulli me i lartë në bindje dhe qetësim. Dhe ky rast ka të bëjë me vajzën e tij, Fatimen radhiyallahu ta'ala anha. Një ditë Aliu radhiyallahu ta'ala anhu shkon tek pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte pejgamberi, ishte profeti i Zotit, ishte i dashur i Zotit, ishte kryetari i shtetit, ishte komandanti i ushtrive, gjitha postat i gëzonte sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberi i Zotit, Fatimja, kush ishte Fatimja? Bija e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Tha Fatimja po ankohet se durt ju kanë bën me kallo. Ankohet se qafa ju ka bën me vija. Dhe thot, nëse vjen në një rast që kanë fitore muslimanët diku, le të na sjellë baba një shërbëtor ose shërbëtore që të na shërbejë se s'mundem më. Sa pejgamberi sa se më pritë se do të vikë shpia në darkët. Dhe shkon në darkët. Dëgjojeni se si e këshillon bijën e ti. I tha o i bija ime. I të kilahe wa eddi feridat Allah wa feridat e ehliki. Tha o Fatime, friksoju Allahut. Bëj detyrime që ke ka shi Zotit dhe bëj detyrimet që ke kashi familjes. Unë do të tregoj për diçka që do të vlej më shumë ke Zoti se të kesh një shërbëtor. Kur shkosh në shtat me ragjum, mos flej, pa thënë 33 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah, 34 herë Allahu Ekber, është më mirë për ty ke Zoti i gjithësisë se të kesh një shërbëtor që të shërbej apo një shërbëtor që të shërbej. Dhe kaq mbaroi historia. U
knaq dhe u qetësua me atë që i tha babai i saj, i dashur i Zotit dhe i dërguar i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ky ishte një shembull, ose këto ishin disa shembuj, se si gratë në Islam kanë dhënë shembull i cili rrall ose shumë vështirë që të zëvendësohet, sidomos kur bëhet fjalë për burrat e Saudit, për burrat e kësaj kohe, cilët nuk i kanë mbetur prej burrnisë vetëm se gjinia maskullore. E ju ka humbë burrnia, ajo burrni për cilën Zoti thot, rijalun la tulhihim tijaratun wa la lahun an dhikrillah wa iqamis salah, burra që nuk i angazhon as hutia, as tregtia, as fitimi i kësaj bote nga përmendja e Zotit, Allahu na pof prej tyre. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkojeni Allahu xhalla xhelalu falje në këto momente, sa në momentet më të volitshme kur njeriu mund të lutet Zotit dhe të kërkojë falje atij. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wa salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ishte kjo hutbe xumae, vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, për të treguar atë që ne e kemi thënë dhe e kemi përsëritur, se femra në Islam dhe gruaja ka një pozicion të palakmueshëm. Ajo është djepi i parë i edukimit të njerëzit. Për këtë arsye dhe Islami e ka shëjtëruar pozitën e saj. Për këtë arsye dhe Islami e ka vlerësuar pozitën e saj. Për këtë arsye dhe Islami e sheh si ulje për pozitën e femrës, që të vlerësohet gruaja apo femra me një ditë në vit. Femra dhe gruaja është vlerësuar nga 365 ditë që ka viti 365. Apo kur është pas 4 vjetë është 366. Kjo është feja e Zotit Xhelel Xhelalu. Dhe e konsiderojmë feja islame, veçimin e femrës për, me një ditë feste, si një ulje dhe zhvlerësim për pozitën dhe vlerën që i ka dhënë Zoti Xhelle Xhelalu. Gjithashtu, do të bëj një dua në mbylljen e kësaj hutbe për situatën e muslimanëve në Siri. Allahumma aleike bi Bashar al-Asad wa hukumatihi wa awanihi wa ansarihi. Allahumma aleike bihi wa bi shi'atihi wa ansarihi. Allahumma alhiqhu bi ikhwanihi. Allahumma ij'alhu ibratan lil mu'tabirin. O Allahu Zoti gjithësisë, shkatroje dhe poshtroje Bashar al-Asadin dhe qeverinë e tij. O Allahu Zoti gjithësisë, shkatroje dhe poshtroje atë dhe kush është mbështetësi i tij dhe ndihmëtari i tij. O Allahu Zoti gjithësisë, bëje Besharin dhe qeverinë e tij argument për njerëzimin deri në ditën e gjykimit. O Allah, o Zoti gjithësisë, poshtroje në këtë botë para ahiretit. O Allah, mundsoja që të eci në rrugën e vëllezërve të ti që kanë shkuar për para ti, Firaunin, Hamanin, Karunin, Ebu Gjehlin, Kadhafin, Mubarekun. O Zot, sa më shpejt të jetë në karvanin e tyne, në karvanin e dështuarve, në karvanin e gjehenem lidhe. O Zot, lutjet e nënave, klithmat e fëmijëve, shkatrimin e pasurive, ktheja ati në këtë botë para ahiretit, ya rabbel alamin. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Ju lutëm vëllezër që të vini pak përpara,
sepse situata me sa duket në hollën e xhamisë është shumë e vështirë, kështu që ngushtohuni në mënyrë që në fundin e xhamisë krijohen safe bosh. Ngushtohuni